Ekzekutivi Ferizajt sot kam bajtur një debat publik me qytetarë ku është prezentuar raporti punës 6 mujore. Para qytetarëve të pranishëm, raportin e prezentoi kryetari i komunës Muarrem Sfarça, i cili tha se ekzekutivi komunal ka arritur të realizoj pjesën më të madhe të buxhetit të miratuar dhe se ky shpenzim ka shkuar sipas projeksioneve buxhetore. Qeveria komunale, cilën e kryesojon, ka bërë gjithçka që është e mundur për të realizuar funksionin e vetë qeveresës në dobi të interesit qytetar, me qëllim të lehtësimit të jetës së qytetarëve dhe të zgjidhjes së problemeve ekzistenciale, problemeve të banimit, problemeve që ndërlidhen me mirëqenien ekonomike dhe sociale, si dhe me investime për lehtësimin e jetës së qytetarëve në përmirësimin e infrastrukturës së përgjithshme, qoftë asaj rrugore, qoftë furnizimeve me ujësjellse dhe të trajtimeve me ujëra të zeza, si edhe të ndriçimeve, pastaj edhe të ndërtimit të shtigjeve për kamësor dhe shtigjeve për bicikleta, me çka natyrisht edhe sipas vlerësimeve që kanë bërë dhe organizatat ndërkombëtare, Komuna e Ferizajt shquhet duke bërë investime në këto drejtime. Sfarça përmendja dhe projektet që synon t'i realizoj deri në fund të mandatit të ti, si që janë tri vend parkingje në ndoksore, me të cilat si pas kryetarit, do të zgjidhet kaosi parkimeve nga tregu i Gjelbërt deri tek qendra e kulturës. Se qyteti do t'a kryi funksionin e vetë shumë më shumë nëse qendra e saj mbyllet dhe bëhet atraktive për komësor dhe për zhvillimin e bizneseve, në veçanti atyre tregtare. Ne shpresojmë që nuk do të kemi ndonjë kaos urbanistik që lidhet me qarkullimin e automjeteve, sepse parkingjet nëntoksore që janë para parë të ndërtohen në sheshin atje afër spitalit, ku do të hiqet edhe objekti i pensionistëve, do të jetë një mundësi e mirë. Unë e konsideroj të për me vlerë këte, sepse pashtu ne kemi paraparë me partneritet publiko-privat që nërtojmë parkingje nën toksore edhe në afërsi të qendrës rinore atje, ku parashijet pashtu që t'jen 700 vend parkingje për automjetë dhe 700 do t'jen të spitali. Gjithsesi, në të ardhmen parashijet të kë obori shkollës Gjën Sereqi, pashtu që t'ketë parkingje mjaftueshme nën toksore, dhe transferimi i kësaj komune, i objektit komunës, të kaloj në atë pjesë. Sfarça foli edhe për projektin e kurudhës nën tokë, ndërsa për stagnimin e ndërtimit të spitalit rajonal të Ferizajt, fajin e shet tjetër kund dhe jo tek administrata e tij. Tashmë është dhënë edhe tenderi për studimin e fizibilitetit për futjen e kurudhës nën tokë nga Ministria e Infrastrukturës, një projekt i cili Qeverisë Republikës Kosovës i kushton dikon 300.000 euro. Munges që reflektohet sidomos sot në shëndetësinë e rajonit të Ferizajt dhe të komunës është mungesa e spitalit i cili është tenderuar. Komuna i ka bërë të gjitha premtimet dhe ka realizuar darjen e lokacionit si pas procedurave të kuvendit dhe ka ofruar projektin për zgjidhjen e kësoj qështje. Krasë punëtorve të administratës komunale tek ulset e publikut, ishën edhe disa qytetarë të cilët kishin sugjerime dhe pyetje për të parin e komunës o Ferizajt. Gjatë projektimit rrugës nuk është parapo mdukët se asë tretorë, nuk janë parapo për gjatë asë një rrugë. Ndryqimin publik, ne e kemi posë edhe para lufte, edhe mas lufte. Ta është ndryqimi publik nuk ka hjek, nuk existat ma. Ketë si kur ka bëjë investime, nuk e ka para poat. Nuk e di kush i parashe ato, mirë po ndryqimin publik nuk kem. Ujësilëci, pjesa e për me fshatit, nuk ka ujë. Pjesa jonë që kemi ujë, saherë që një dëmtusi pyllit atje të zhagit dru, neve në trubullohet ujë, vjen ujë shumë i papostër.
Në debatin e sotëm me qytetar, kryetari Sfarqa premtoi se administrata e tij së shpejti do të zgjidhë edhe problemin e mungesës së ujit të pishëm në për të gjitha fshatrat ku ky problem është i theksuar.